është një absurditet i madh që thuhet nga cili do qoftë që e ka thënë që nëse raportohet me Covid hum vend e punës. Ky është një absurd. Një absurd që mund të natyrisht të tingëlloj normal në aktet absurde të teatrit të Lurzimbashës me aktor që shfaqen rreth tij dhe që faktikisht ndërkohë që kanë një profesion apo kanë një aktivitet caktuar në jetën e përditshme rreth tij vijnë si fanatik të partisë që janë në gjendje të flasin dhe absurditete për partinë. Nuk ndodh, si mund ndodhi? Kush mund ta konceptojë dhe jo më ta besoj që mësuesi hum ka vend e punës nëse smuret. Është një marrëzi e madhe. Nuk merr qeveria vendime për hapje apo mbyllje të asgjëje. Nuk është qeveria që merr vendimet. I merr komiteti teknik i ekspertëve, sepse është autoritet që disponon ekspertizën dhe ka mandatin për të marrë një vendim të kësaj natyre bazuar në ligj. Në tërsi, në të gjithë botën, nuk është konstatuar që shkollat do të ishin vatra shpërthyse infeksioni. Askund nuk ka rezultuar. Autoritetet e përsërisin që ekuilibri mes hapjes dhe mbylljes për shkollat duhet jetë shumë i kujdesshëm, sepse vërtet duke i mbyllur shkollat i bie më shkurt, por nga ana tjetër pasojat të natyrës psikologjike tek fëmijët janë të konsiderueshme. Për sa i përket çështjes numrit të vdekurve, më vjen shumë keq që vazhdon kjo bisedë. E kam shpjeguar unë, e kam shpjeguar tjerët. Është teorikisht e pamundur. Jo praktikisht, teorikisht. Nuk mund të bëhet, nuk realizohet dot. Nuk janë vota në zgjedhjet brenda Partisë Demokratike. Që praktika ka treguar në mënyrë të përsëritur, numërohen sipas qefit. Shfaqen dhe treten sipas qefit. Nuk ndodh. Është shumë e qartë dhe e thjeshtë. Nuk ndodh. Është vërtet e turpshme. Sepse nuk ka se si ndodh. Është e pamundur. Se diagnozat i vënë mjekët. A është kështu, a është ashtu, janë vetëm mjekët dhe këtë e bëjnë në gjithë botën. Përsa i përket vaksinës, nuk jemi në fazën kur mund të zgjedhim të lirë apo të shtrenjtë. Jemi në fazën kur po bëjmë çdo përpjekje çdo ditë që në radhë parë të garantojmë që të kemi vaksinën në dispozicion, duke filluar nga vaksinimi i mjekëve, infermierëve, bluzave të bardha, pastaj mësuesit, punës të policisë dhe pastaj gjithë në radhë. Nuk jemi në avantajin që janë vëndet produse të vaksinës, apo vëndet e mdha dhe të fuqishme, apo vetë bashkimi Europian. Për këtë arsye po bëjmë të gjitha përpjekjet që të mos mbetemi jashtë këti procesi dhe të mos detyrohemi të presim në fundë.